Vendimi grupit Alibejaj për të dal me kandidat të vetë në zidhet lokale të 14 majt ka shkaktua reagimet të para kundrështuese nga deputetet e partiz demokratike. Deputeti i qarku të Korçës, Bledion Nalbati, deklaroi se do të ombështet vetëm kandidatët që dalin nga procesi i primareve në partin demokratike. E kuptoj se ku bëshkon situata do kisha dashur të arrinim një konsensus, mendoj që të dy palët du të kishin bërë më shumë për këtë piesë nuk e paragjykoj vendimarjen e as kujt për jush, por dua të bëjtë qarë që ndrimin tim për të qeni sinqert me ju. Në zgjedhet vendore nuk e lidh historin me as një pal, detyrimin e lidh me demokratet e devolit, dhe po ju deklaroj se në këto zgjedhje, do të jem në mbështetje të kandidatit që do të dali nga primaret. Kë nuk është një pazar personal dhe nuk po projektoj të ardhmen time politike, por do punoj për rikthimin e bashkisë të devolit e demokratët, të cilve u kam detyrim. Deklarata e grupi talibejaj u përnda për mes të rjetit WhatsApp dhe nuk di e cili ka qënë qëndrimi deputetve demokrat në mbledin e mbajtur pas ditën e së martës.